Në vendin ku jetoj thotë dëgjoj disa ezanë, por asnjëri në të njëjtën kohë. Si të orientohen për kohën reale? Kjo është një sprovë e madhe për Zotin. Kjo është një sprovë e madhe. Ezani duhet të jetë ezan i unifikuar. Mos t'i sprovojmë njerëzit që janë jashtë xhamive ose që nuk njohin mirë Islamin me këto lloj gjërash. Ezani duhet unifikuar. Dhe ndiqet për këtë orientimi që jep institucioni. Ne kemi një institucion që quhet Myftinia e Tiranës. Mbi Myftininë e Tiranës është komuniteti musliman shqiptar. Ndjekim orientimin që jep institucioni. Sepse njerëzit që janë jashtë xhamis, kur dëgjojnë një ezan 4, një ezan 4 e gjys, një ezan tjetër 5 pa çarek, çfarë përshtypje të jep? Këtu thotë ka disa fe. Feja arabëve, feja turqëve, dhe feja autoktone shqiptare. Fejt janë bosi partit politike, janë bosi opozita me pozitë. Pse ti më vllajim, ja jep luksin, dikujt që nuk i njef këto detaje mbi debatet brenda shkollave juridike islame, për të marrë një imazh të gabuar mbi islamin. Dhe atë pak fej që kanë njerëzit, më, o do të anë zjerim, o hiqë. Kështu që larg këtyre gjërave dhe ne duhet të ecim me linjën institucionale.